Përgjegjësi Rajonal për Bujqësinë Librazhd Osman Terziu është pezulluar nga detyra ditën e sotme pas një takimi që Ministri Panariti dhe Deputeti Taulant Balla pati me fermerët në Librazhd. Disa fermerë denoncuan tek Ministri Panariti një rast korrupsioni të Terziut me subvencionet, ku punonjësi si kishte vjedhur fondet për Bujqësinë dhe nuk ua kishte shpërndarë ato fermerëve. Mbolli vitin 2013 Drazeni e profitoi, kur mbolla unë nuk më dha. Pse? Dhe ky shok i shtim e mati 2.300 zori. Ishte i parë në listë. Më nxori i fundit i me. Të vendime mori ministri i Bujqësisë teksa ishte në Librazhd dhe inspektoi një vreshtari të standardeve europiane në fshatin Togës të Librazhdit, e cila është subvencionuar nga shteti. Sipas ministrit, skema e subvencioneve nuk është ende në nivelin e duhur, por vit pas viti fondet po shtohen. Deputeti Parti Socialiste Taulant Balla u tha banorve se skema e mëparshme e subvencionit ka qenë një skemë korrupsioni, por tashmë sipas tij, ky sistem po funksionon. Historia e subvencioneve ka qenë dhe një histori korrupsioni. Shkoje të aplikoje dhe thonin gjysmën e parave do e hapsh koordinatorit dhe gjysmën e parave do e marrësh për vete. Në çdo rast ju kërkoj me ngulm që të denonconi raste të tilla. Ministria e Bujqësisë në skemën e subvencioneve të këtij viti ka përcaktuar si përparësi vreshtat, pemtarinë, blegtorinë dhe baxhët.